trunditse 28-vjeçari Everett Burin teksa ishte live në Facebook. Një ngjarje rënd ka ndodhur në Mississippi të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku një grua 28-vjeçare, Kadeja Michelle Brown, ka vrarë bashkëshortin e saj, Jeremy Brown. Gruaja ka vrarë burin gjatë kohës që ai ishte live në Facebook, ndërsa pamjet u bën më njëherë virale. Në video fillimisht shihet 28-vjeçaria duke debatuar me burin e saj për faktin se ai nuk është kurrë në shtëpi për ta ndihmuar me fëmijët. Në një moment 28-vjeçari kërkon gruas që ta lërë të qetë teksa flet në celular. Gruaja nervozuar ka thirrur do të vras dhe më njëherë më pas dëgohet një shton marm zjari. Në video dëgohet momenti përplasjes ndërsa më pas në sfond dëgohen edhe fëmijët duke qarë.